sinjalet nuk mund t'jepen duke pushtuar Selin. Po sinjalet nuk mund t'jepen duke ardhur në mënyrë të dhunshme në mbledhjen e grupit parlamentar si zoti Berisha bën, ndërkohë që nuk është pjesë e grupit parlamentar. Vendimi që pretendon zoti Ali Bejaj është null and void dhe nuk ekziston. Është të krahasosh fituesin me humsin. Ditën e sot më shorti në gjykatën e apelit në Tiranë, për të caktuar se cilët gjyqtar do të gjykojnë sherin për jeta vdekje politike me Sali Berishës dhe grupit të Lulë Zimbashës. Përfaqësuesi ligjor i Komisionit të Rithemelimit TV Kaso i kërkon gjykatës së apelit që të mos e pranojnë Enkeleda Libejan si pal. E ndërsa gjykata e apelit ka caktuar Elona Torën si relatore të çështjes se kush ka të drejtë të drejtojë Partinë Demokratike. E po ashtu pjesë e trupit gjykues për kërkesën e rithemelimit do të jetë Genti Shala dhe Edlira Petri. Pra me pak fjalë shorti u hodh dhe Enkeleda Libejaj u pranua si pal në gjykim. Kjo ka sjellë reagimin e fortë të Sali Berishës pas këtij njoftimi. Ja se çfarë shkruan ish kryeministri. Të dashur miq, prej tre javësh në kundërshtim flagrant me ligjet e vendit gjatë të cilave gjykata e Tiranës, nuk i dha Partisë Demokratike një kopje të vendimit antiligjor të gjykatës së Blerina Muça, e cila në kundërshtim flagrant me ligjin dhe me ndërhyrje antikushtetuese të Edi Ramës dhe guvernatores Kim, shpalli pal atë që kur nuk ka qenë pal. Këtë vendim antiligjor kjo gjykatë dërgoi sot në apel, përsëri duke mos ia dhënë vendimin Partisë Demokratike, e cila ishte pale vetëm në proces. Mirë po ky akt antiligjor, në një rast unik në historinë e Shqipërisë dhe të botës, shoqërohet nga një deklaratë politike gjyqtare së apelit, publikuar 2 orë përpara se të hidhet shorti për gjyqtarin që do të shqyrtonte çështjen. Kjo deklaratë, që asnjëherë nuk është bërë me parathënie nga ndonjë gjykatë, as në diktaturë, dëshmon në mënyrë të pakundërshtueshme ndërhyrjen e trupshme dhe diktimin e një deklarate të tillë gjykateses nga Edi Rama, e cila tregon përpjekjet e tmerrshme për ndikimin në drejtësi. Duke dënuar me ashpërsi më të madhe këtë ndërhyrje brutale në punën e gjykatësve, rikujtojmë se një deklaratë të tillë nuk është bërë askur Ali Basha sulmoi egër gjykatësin e gjykatës së Tiranës një ditë para se të vendoste për kuvendin e 11 dhjetorit të vitit 2021 të Partisë Demokratike. Përfundon ndër të tjerë reagimi i Sali Berishës. Publiku shqiptar e disën në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë u vendos që emri, sigla, selia blu e të tjerë t'i kalojnë Komisionit të Rithemelimit të PD-s, ose siç thuhet më sakt, grupit të Berishës. Ish-kryeministri ka akuzuar se Edi Rama, ambasadori amerikane dhe Lulë Zimbasha po pengojnë Partinë Demokratike që të ringrihet dhe të jetë opozite fort përballë Edi Ramës. Sali Berisha ka shkuar deri atje sa ka kërkuar publikisht presidentit amerikan Biden që ambasadori i shtetit amerikan të mos merret me forcat politike opozitare. Por, faktet janë fakte dhe tashmë Berisha do të gjykohet nga kjo treshe gjyqtarësh, të cilëve sot ju ra shorti. Nga ky vendimi këtyre tre gjyqtarëve do të varet nëse do të kemi opozitë dhe Parti Demokratike në Shqipëri. Këta të tre do të mbeten në histori nga vendimi që do të japin. E ndërsa nga natyra e grupi Basha, edhe nga qeveria janë shumë të sigurt se vendimi kësaj treshe gjyqtarësh do të jetë kundër ish-kryeministrit Berisha sepse kështu duan amerikanët. Nuk mund të parashikojmë dot se si do të jetë vendimi, sepse nëse tre gjyqtarë do të jenë profesionist dhe kurajoz, mund të japin një vendim që mund ta bëjë Shqipërinë një opozitë serioze. Një vend që nuk ka opozitë fortë dhe legjitime, nuk është demokratike. E në një shtet të tillë nëse vendimi do të jetë jo sipas ligjit, do ta çojë vendin në kaos dhe në një sherr të madh ku qeveria fërkon duart, duke parë se si do të rrihen demokratët me njëri tjetrin, pasi Vula dhe Selia e PD-s do të shkojnë në duart jo opozitare. Por Sali Berisha do një dajak të madh pasi e zgjodhi vetë duke vendosur vetëm për Lulë Zimbashën. Berisha nuk foli kur Basha më 17 maj 2017 bëri pazar në mesnatë me kryeministrin Edi Rama. E ndërsa sot, bëhen fiks 5 vite që kur Basha dhe Rama hynë në qeveri të përbashkët duke shkatruar opozitën shqiptare. Edi Rama është në lojën e tij politike pasi përherë synon të mposh kundërshtarin politik, që në këtë rast është Partia Demokratike. Por si ka mundësi që kjo parti dhe të gjithë demokratët nuk mund të merren vesh me njëri tjetrin? Kjo është një fatkeqësi kombëtare se ku ka përfunduar Partia Demokratike që përfundon në gjykatë për vurën dhe zyrat. Këta tre gjyqtarë kanë fatin e PD-s, dhe ata do të hyjnë në histori. E më shumë do të mbeten në histori nëse vendosin kundër interesave të pushtetit dhe pro-demokratëve.